Përshëndetje fëmijë të dashur në televizionin AmbuK TV. Sot e kam të ftuar Ensare nga Prishtina me Skype, i cili është shumë i pasionuar pas futbollit. Përshëndetje Ensare, si jeni sot? Mirë, përshëndetje Ishta, si jeni ja, e një mirë. Mirë, faleminderit. Në cilën klas shkon Ensare? Unë shkoj në klasën e 5 dhe kam notat e larta dhe luaj futboll. Cila lëndë të pëlqen në shkollë? Mua më pëlqen dy lëndë, është edukat fizika dhe matematika. Mirat, herë, cila libër të pëlqen më së shumë të nëcar? Mua më pëlqen libri i Enver Hoxh, Lugja dhe Verda, sepse ka një përmbajtje shumë të mirë. Si kaloni në shkollë në Kosovë, se besoj që është shumë ndryshe. Mund të na tregosh si janë shkollat në Kosovë? Shkollën në Kosovë janë të mira, mësojmë si të shkollën e vëtë, mësojmë dhe e tjerë. Tash të ndalim i pak për talentin juaj futbol. Kur keni filluar të luani futbol? Unë kam filluar të luaj futbol në moshën 5 vjeqore, kam ushtruar në ekipin e Nevsars dhe tash kam ushtruar 2-3 vjetë, kam dollur në ekipin e Fërënitit dhe aty kam marrë për shembull si një kupoç këtë orë. Ka dhe kam dollur opet në ekipin tim në Fërënitit ushtroj. Atëherë Ensare, pse të pëlqen futbolli? Sepse më pëlqen futbolli, kam di të luaj mirë, ka eksperiencë shumë të mirë të lojtarëve. Ki shumë njerëz që të përcjellin e tjerë. A ke përcjellur Championin Euro 2020? Po, a kam përcjellur të gjithë ekipet që kanë luajtur dhe tash që është finalja Italia dhe Anglia. Cilat ekipet luan më së mire? Ma ekipi anglez më ka përqyar dhe kam dëshirë që ta fitoj kampionatin. Cila ekip ke dëshirë me fitu Euro 2020? Kam dëshirë të fitoj Anglia. A të pëlqen si luan ekipi kombëtarës i Anglis? Po, më pëlqen se kanë kombinim të mirë, kanë dizavantazh të mirë në futboll e qërë. Ju e keni edhe një foto me trajnerin e Anglis, a mund të na tregoni pak për atë foto? Për shemb, Bobi M ka punën në aeroport, atje kam jemi shkuar për të bërë foto me trajnerin. Aty është Ma ka bo trenerin në Anglisë, e ja kum bo apën me bo një foto. Dhe ma ka bo okej, dhe kum dojnë me të gjithë rritarë të Anglisë dhe me trenerin. Ensare, kur të rritësh, a do të vazhdojsh futbolin? Po, do të vazhdoj futbolin. Cili futbolist të pëlqen më së shumë ti? Mua më pëlqen futbollisti më i mirë, Lionel Messi. Po ai uhej tash se është plak, po tani më pëlqen Neymari. Për fund, a do të na recitosh ndonjë poezi apo ndonjë tregim? Do ta them një vish për vendin tim. Vendim është i bukur, ka gjithbrim dhe ajer të pasër, të bën mirë në shëndet, për edhe lumet të së bukur rridhen, e lulet për qilin në vera e pranverën e ndhejt, për edhe me bukur duke në shtepitë, livo dhe me të bukura, së gjithë kriterën e së bukur e zbukurojnë. Faleminderit shumë Ensare. Ska përse, falim dhe për ju. Tash të dashur që kam pos dëshirë të ta kuboqë këna orë që kam fituar në ekipin e Fërëniklit.
Bravo, Ansar, shumë mirë. Tash të dashur shikues, unë do të lexoj një prallë për ju. Lapsat me ngjyra. Mësuesja ju tha fëmijëve të pikturonin ylberin. Ngjyrat në çantë kërcyuan përpjekje nga gëzime. Vetëm ngjyra e bardhë u mërzitshëm. Por unë, çfarë do të bëj? Pyeti ajo. Ylka e mori dhe i tregoi një letër me ngjyrë të errët. Ngjyrës së bardhë i qeshi ftyra dhe filloi më njëherë nga puna. Faleminderit shumë që ishte me ne sot, Nsar. Miropafshim. Po përse falënderit edhe ja. Mirë bofshim. Pra të dashur shikues, ky ishte emisioni i fundit për këtë sezon. Shihemi pas pushimet të verës.